Sot broha e pas kanë rru destin. Ka dalë me mledhë magistralen Prizrenjë Gjako këtu në Krishtet Madhe. Gëzimi tha sa jo dorzova ka 20 cent kilogramin. Po kjo po thot mire në mora dhe në 30. Se këtoja ka dorzu 20. Kje dokën? Pre 800 grama, te 1.5 pa guhet 30 cent. Pre 1.5 dhe pa guhet 5 cent dhe te poshte im 15 cent. Kvaliteti dorës 4, dorës 2, dorës 3. A, fam dhejt për spjegim bra, qështu, tash e koptojnë, se s'pe koptojnë. A dhe kuptin, te mërë të që kjo se por po guhet rove, te 1.5 30 cent dhe. Dhe që kejtje lumpi. E pas ke mush gati? Po, gati, u mush që kujem. Që traktore atje, që traktore atje? Sot destinacion tjetër. Dok në Nakovësit kjo, ha? Jo, klasa 2, 15 cent. Nakovësit i ka me të avni për lokën, se kër i ka qitë misafirit kafe, ka thonë s'pja prishi lokënës. Klasa 2, 20. Kje e kruzhë, sa? Po e këzimit. Ja një ofta traktorin. Ja, kërmada kja po buhet 15 cent. Kjo hyrja në fshat, dhe me thonë, e pat dhenit e broa, ku kim bon rëmëllimin e lokve. Oshtë frime madhe, pritet me rashi, dhe që shalla do zoti bjeni herit. Në ndrushën e ukshin hotit. Hop. Motion është rond, ishallah i herit.